Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas sezonave nga shërbimi meteorologjik kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte të pashëndrueshme atmosferike, fal masave ajrore të lagështa dhe vlerave të ulta barike. Moti ka qenë me vranësira mesatare dhe të dendura. Vranësirat u shoqëruan me reshi shiu të hërpasershme me intensitet të ulët dhe mesatar në formën e shtrëngatave, kryesisht në ulësirën perëndimore në pjesën e parë të ditës. Në relievet malore në lartësitë mbi 1000 metër kemi patur dhe reshje dëbore. Më pas reshjet mbetën të izoluara, duke nisur nga orët e mesditës, moti ka qenë me këtillime dhe vranësira kalimtare të cilat ishin më tepër prezente kryesisht përgjatë relieveve malore. Era ka fryrë me drejtim nga kuadrati juglindjes dhe veri perëndimit me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekondë dhe përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, era ka fituar shpejtësi deri në 12 metër për sekondë duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 4 deri 12 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri 16 gradë dhe në bregdet nga 10 deri 18 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së nesërme, duke filluar nga dita e nesërme, mbi vendin tonë pritet një përmirësim i kushteve atmosferike, pasi do të vendosen vlerat e larta të presionit atmosferik, të cilat do të jenë prezente me masa ajrore të shëndrueshme. Moti parashikohet me këtillime dhe alternime vranësirash të karakterit të tregullt. Era do të fryrë me drejtim nga verilindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekondë, ndërsa përgjatë vijës bregdetare, kryesisht në bregdetin jugor, në orët e para të ditës, era do të fitojë shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 1 deri 12 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri 17 gradë dhe në bregdet nga 6 deri 19 gradë Celsius. Për sa i përket rajonit të Ballkanit, ai do të ndodhet në ndikimin e vlerave relativisht të larta të presionit atmosferik. Kështu, do të ketë mot të qëndrueshëm me këtillime dhe alternime vranësirash të çrregullta. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa veriore ajo perëndimore si dhe juglindore do të ndikohen nga moti paqëndrueshëm me aktivitetin e masave ajrore të lagështa. Moti parashikohet i vranë, shoqëruar dhe me reshi shiu me intensitet të ulët. Gjithashtu për shkak të masave ajrore me origjinë veriore, pritet edhe rënje e temperaturave në pjesën veri lindore të ti. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.